E para lidhet me rifilimin e kufizuar të takimeve me familjarët dhe të afërmëve të tyre. E dyta lidhet me rifilimin e dhënjes së lejeve të veçanta, si dhe rifilimin e aktiviteteve sociale dhe kulturore në institucionet penitenciare. Konkretisht, masat e reja do të fillojnë të aplikohen nga data 14 qershor për një periudhë e cila do të jetë nën monitorim të vazhdueshëm nga gjithë strukturat shëndetësore dhe nga gjithë ekipi drejtues i drejtorisë përgjithshme të burgjeve dhe që konsistojnë konkretisht në rifillimin e lejimit të takimeve të dënuarve me familjarët, me një takim në muaj duke respektuar distancën e sigurisë, kontrollin shëndetësor, ku familjari është i detyruar të paraqesë vërtetimin e vaksinimit ose dokumentin e testit se nuk është infektuar me COVID, apo testet të tjera serologjike që tregojnë se e kanë kaluar situatën e COVID-it.